fundit? Por rajoni i Ballkanit Perëndimor është fragjel jashtëzakonisht shumë, jo vetëm për shkak të luftës në Ukrainë, ka qenë edhe më herët, por tash lufta në Ukrainë vetëm e ka, si më thënë, e ka vështirësuar, e ka komplikuar këtë procesin, sepse mos tani po flasëm për shumicën e vendeve fragjile në aspektin e demokracisë, sundimit të ligjit, korrupsionit. Pra, strategjia e zgjuar e SBA-ve që ka filluar në vitin 2021 kundër korrupsionit realisht e kanë vërejtur që të gjitha vendet që kanë këso probleme brenda shteteve janë edhe rrezik potencial pikërisht për konflikte, sepse politika në farë mënyre filtron me krimin organizum dhe me elemente nacionaliste. Pra pikërisht Ballkani ka qenë rrezikuar, por tash së fundi realisht po e dëshmon që mund të kemi komplikime edhe më të mëdha nëse Rusia siç po vret që ushtarakisht nuk po mundet të avancoj siç e kanë paraqitur në planin e tyre ushtarak, dhe kjo mund të jetë një, si po themi, një shpërndarje e konfliktit që të shpërqendrohet vëmendja e botës perëndimore edhe në Ballkan, jo vetëm në Ukrainë.